Po, kjo rasti tjetër. Edhe kjo është ashtu që e njëjtë. Edhe kjo shumë shpejt ka humbë kila. Kjo po duket më shumë se 10 kg. Po, edhe kjo ka humbë. Se tash më kam përzi se ka krejt ka 15-20 kila. Po. Pa i maksimum i shkon derin 2 muaj ditë. Derin 2 muaj ditë? Derin 2 muaj ditë që me nxje me treninga mundet mira diku... A duhet me ushtru çdo ditë? Diku 38 treninga. Obeden. Po. Before and after, po. Këto s'pas kanë dalë në këto fotografi. 5 herë javë. 5 herë javë. Po 5 herë javë, prej tonës deri të pramtë. Ka dikujna që ja preferoj, obeden që e shoh që ka potencial i thonë marrë dhe 2 ditë me ushtru. Po. Obeden që e shoh që duhet ai, po duhet po, edhe ka kërkese, po kanë nime. Se mas shumë të është kjo vala e verës, kur i kanë dasmat. Obeden, kanë qef në dasëm... Qe kë 15 kg që i ka e? Kanë qef në dasëm me dalë bukur. Minus 15 kg, po. Zonë. Që ka ndodhe? Shumë shpejt edhe kjo i ka. A është të shëndetshme? Kjo dopsim ka që shpejt për ka që pak dit? Po, pëse së është të shëndetshme. Sepse është edhe ai miti, nëse mund ta quaj mit, kështu se në momenti kur i humbet shpejt kilogram, pastaj mundesh edhe me i fitu shpejt kilogram të i fiton nëse e lëshon veten, nëse nuk mban kontroll në ushqim. Unë ta shkruaj planin, unë ta, domethën, të mas ty sa kalori gjatë ditës ti i hub. Apo kupton, i hub 2000, 2500. Unë ta shkruaj planin me 1200 kalori, 1300, 900 këtë në varet sa ki ti peshën. Ta shkruaj planin, nëse ti e mban çat plan, do më thonë nuk ka shanca mos me dheza i plan. Do më thonë gjithë shysh, ka gjithë kilë në dite, ka 300 gram, 400 gram, gjithë shysh bim. Nëse ai person për shambull i prej 2500 kilori, kalori më falë po. Gjatë ditës, pasaj shkon në një nivel me 1200 kalori gjatë po. Ditës, ndihet gjatë ditës i uritur? Jo, së ndihet i uritur se gjatë planet që a shui, unë i vendosi protein me marë ma shumë. Po. Dhe më thonë protein dush me pasë në trup për ti mundi i ngopur. Nëse ti nuk han protein gjatë ditës, ti çka dush me qitë sende tjera, me bolluk që i thojmë, ti i han ato, po vup, ato avullon edhe apet ki mundi unë. Ti nëse han protein sa du është ti, sa trup ju të talejan, dhe me thonë ti ki mundi gjatë ditës shumë mirë, papi problemi. 2 gram në kilë, kush nuk e din, 2 gram në kilë shkan protein, edhe tash e matë sa kilë i ki, 2 gram i merë në kilë edhe kimu e shë vetë që është. Mirgena, prej gjithë këtyre rasteve që poam, prej gjithë këtyre fotografive, nuk e poam asë një vajzë. Sa, nuk ka raste sukseshme të vajzave? Apo... Nuk është që nuk ka, ka plot edhe të vajzave, po që? Ja. Jo, ka vajza, po... Dikush edhe nuk është që ka qef une... medal publik, apo kuptan? Qashtë, kanë kompleksesh. Me privatësin, dojnë privatësin me rujtë, kështë që na kena vendosë jo, që të më po mblëm aftyren, jo, ma mirë hecë se me ta mblu aftyren, sa ata përduket me njerë se diqka fake ose ku po dion. Kështu që ma mirë nëse dënë me pranu medal, me aftyrë që ashtu njëjtë, që shokone dhe që shobo, e qesim, nëse jo, ma mirë nuk e qesim.